Po, beson ju me duke njohur aq mirë historikun politik shqiptar dhe ju më thot që kam kaluar shumë pa zgjedhje dhe i kam ndjekur që është e vërtet ajo që thosh me analist. Atje ka filluar festa më së shoh, në Vor apo në Kamzës? Kamzës, kjo është Kamzës. Që Shkodra i ka tifoz dhe është e vështirë t'ia heqësh atë tifoz. Jo, Shkodra për mua, e nderuar kolege, mund të them që ka shansin, nuk thash edhe një herë, nuk dihet si ka votuar. Por, unë mendoj që Shkoda kishte shansin, ose ka shansin akoma në kutitë e votimit, që të ndryshoj vetë vetën të cili projekte dhe fondet mëra për të ndryshuar një herë mirë Shkodën. Shkoda ka qenë bastion politik, po zduk ngellet për herë për dorimi politikës, por duhet para njërë, duhet investime, duhet levizi ekonomia, po se levizi ekonomia, qëfar duhet, militantizm? Për pak minuta është bërë në dije për medet që do ketë një dali nga Zoti Bart Spahia. Në Shkodër? Pa. Mund të kuptohet diçka nga komenti i tij? Mund të jetë për të karikuar votuesit ato në mosje dhe e çfarë votimi. Kuptohet edhe deklarata se në 2020 ishin kujtë deklarata Zotit Bashës që thoshte tani do fillojnë të mbrojnë kutitë tona. Ta shohim. S'është kuptohet shumë. Nëse është në punë sekondash ta shohim. Ta shohim. Do dallohet diçka thonë nga komunikimi i tij? Po për herë dëgjoj, për herë në këto zona që janë zona problematike, për herë don të karikoj numëruesit dhe njerëzit që kanë komisionet e qendrës votimit. Sepse është edhe një strategji që për të thënë që unë kam fituar dhe t'jemi korrekt në qendrën e votimit, se mundet të shohim, Çfarë mesazhi merr opozita nga një rezultat i zgjedhjeve sot? Opozita e ndëruar e para u rikthehet me disa bashki dhe do marrin në këshillat bashkiake një përqindje të konsiderueshme. Pra, kthehet në pushtetin vendor. Vjen reagimi i parë i kryeministrit Edi Rama, ndonse më herët do që ndërishën bashkë në studio, ndonse ndërishën që pati një komunikim. Ky është reagimi i Ramës, një foto PS plus 50 opozita, kam përshtypjen e shkjo, nga 0 deri në 11. Sapo e ka publikuar në rrjetet e tij sociale. Realist më duket. Realist. Edhe pas e shkruaj do të shih pas nga. Po pra, pas sa po është bërë. Besoj nga zyra që ka se pas edhe një kështu si për 50 pas ka një çesh Luana. Po dhe një breshk ka, po ta vësh ra, ai detajist, po është ashtu, është bërë. Breshkën nuk e humbaj. Besoj që rezultati pranueshëm, i parashikim. Vre pak re, vendosjen e edhe vendosja e lapsave blu dhe të kuqe përpara dhe mbrapa, nëse kujton atë. Ashtu është mjeshtër, është mjeshtër këto gjetit. Se kuqja është sipër se lapsi, blu është poshtë. Breshka po zbret poshtë breshka. Mirë. Ky rezultat i pranueshëm, nuk është i papranueshëm. Jo, rezultati i pranueshëm, po thjesht ideja se si vjen kryeministri me një mesazh më një herë për. Po ta ketë informacion besoj, do ketë. Nuk do të ketë informacion nga strukturat e PS-s, nuk është kryeministri i vendit, shefi i mazhorancës. Ai ka informacion për gjithçka. Pra nuk mund ta bënte një postim pa pasur diçka, po themi konkret, Nuk besoj që ka bërë kot. Mirë, këto janë pamjet direkte nga Vora, aty ku janë të gjithë duke përgëzuar kandidatin e Partisë Socialiste, i cili më herët pati dhe një prononcim për gazetarin Eni Ferhati dhe ndoqi momentin e festës në një prej lokaleve të zonës. Janë të gjithë duke festuar me të, duke uruar për fitoren. Kam përshtypjen rezultati duhet të jetë shumë i thellë përderisa ka nisur festa kaq herët në Kamës sidomos, po dhe në Vorë. Teksa diçka më të frenuar duke në Elbasan, kjo që zëja ende nuk ka folur, duhet ta theksojmë të gjë. Nuk ka pasur një dalje zotit Ilirian Celibashi apo të dhëna zyrtare rreth një rezultati, vetëm përpara slogani i tyre, po edhe festa. Është një pike fort pozitive për vazhdimsinë e Partisë Socialiste në pushtet këto zgjedhje apo nuk i shet të tilla, nuk janë një tregus i saj. Jo, realisht unë për mua si njëri oponent i çdo qeverie, mendoja që të kishte një lloj balancimi, të paktën shpresoj që opozita të kishte diku te 20 bashki. Ajo e lapsit tani që nxori kryeministët shënimin që pam bash. Po? Na tregoni pak postimin e Ramës, ju lutem. Tregon që prapë opozita ka shumë probleme. Dhe realisht opozita don një leadership të ri. Po, sipas don një leadership të ri për mua sepse nuk rrezohet Edi Rama me një leadership 32 vjeçar,